Aleksandrović është Zvonko Veselinović. Çfarë shkruajnë mediat ndërkombëtare për të? Cilët janë bashkëpunëtorët e tij? Së bashku me Radoçiçin, me të cilin ka lidhje familjare. Cili është ndikimi i tij tek politikanët serb në Kosovë? Gjithë deputetët, të cilët janë të zgjedhur, janë njerëz të cilët ai ka zgjedhur. A ka përkrahje ky njeri nga krerët e shtetit serb? Upoznao sam ga u vreme kampanje u Kosovskoj Mitrovici. Veriu i Zvonkos transmetohet këtë premte duke filluar nga ora 20:15.